Hajde tona, qyre, qyre, nona, qyre loqka ka ardhë? Nona vetë ka ardhë, loqkë të kam. Qika jeme, o, po, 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 jo, none. Ja, s'më ka po mati. Hajde, hajde, s'pishegi s'unë vi, hiç mos, mos, Djali, ja, pa e nona ka djali, ja, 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 bol, bol, bol më doshte, bol më doshte, bol më doshte, bol, bol. Ata janë sikur fëmi. Dije se si jam konë 2-3 ditë, zheksun, po asine edhe kja e tregon dashnijën e vetë. Këto kafshë për të cilat kujdesen janë më të shumta se numri i viteve që ka. 70 vjeçarja Aishe Isiq tash e 5 vite e ka një mision që të kujdeset për qentë endacak. Në një ambient ku qentë e përqafonin e ledhatoheshin nga dora e saj, 70 vjeçarja flet për këtë punë që është duke bërë me dashurinë më të madhe tash e sa kohë. Faleminderit edhe juve që më keni ftu. Unë fort jashtëzakonisht gjindna e qetë, E pa kurrfarë gajle gjindna kur jem mesin e tyne. Qenushav. E që sa kohë kujdesesh për qentë endacak? Unë nuk kujdesna shumë kohë të madhe qytetit. A në rrugë teme që kujdesna, sa ja ka fillu vajza, po jo edhe, edhe çorbat e tona e keni, e keni atë qita, më që tash si vajzës mos i pja sjellin. Donator, i faleminderoj Zoti e rujt ata po donator. I sjellin kokra qështu, i çojnë në fabrikë, po pink, edhe ata na, na, na sjellin neve te shpia, ata bojnë pagesën, ata na sjellin. E se tash si ma kallaj e ka ma leht, ju qes kokra edhe ju qes ujë në rrugë. Që të rrugë temen para atyre të mija, ma kallaj, tri herë në ditë, ose kur të vinë ata të cekasin të gritin derën, unë e di që janë ata, ja japi ujë, dalim japi ujë, ja ndroj edhe ujë shpesh se po blan ujë, nxehtë që tashti. E kur të është dimër, ngrihet uji ja thej akullin. Edhe ja ndroj ujin. Kam edhe macat e vogla. Edhe gjatë intervistës, qentë nuk e linin të qetë, duke e dashur e duke lozur me të. Për këtë, zonja Ajshe thotë se qentë e ndjejnë se kush i do dhe ndjejnë mall për ata persona. Gjithashtu, tregon se qentë janë qetësia e saj, pasi që nuk është mirë me kushtet ekonomike. Hajde tona, qyre, qyre, nona, qyre loqka ka ardhë? Nona vetë ka ardhë, loqkë të kam. Qika jeme, o, po, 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 jo, none. Ja, s'më ka po mati. Hajde, hajde, s'pishegi s'unë vi, hiç mos, mos, Djali, ja, pa e nona ka djali, ja, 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 bol, bol, bol më doshte, bol më doshte, bol më doshte, bol, bol. Ata janë sikur fëmi. Dije se si jam konë 2-3 ditë, zheksun, po asine edhe kja e tregon dashnijën e vetë. A pe sheh vetë, bindu loqkë që edhe këta e tregojnë dashnijën e vetë. Ndaj njeriu që e don edhe ish qenë. Që, qeni e ndjen erën e njeriut cili e don edhe ish qenë. Ato bindu të koke i re, bindu që të sene.